Jemi rikthyer në studio Pondishni Euronews Tonight. Në Mitrovicën e Veriut ku bashkëtojnë shqiptarët me serbët, marrëdhëniet sot duken më të përmirësuara. Le të ndjekim reportazhin e përgatitur nga korrespondentja jonë në Kosovë, Erjon Popova. Në pjesën veriore të saj, Kosova ka dy komuna që i ndan një lum. Mitrovica Jugut e banuar me shumicë shqiptare dhe ajo e Veriut e banuar me shumicë serbe. Këto dy qytete i ndan lumi Ibër, mbi të cilin gjendet e famshmja Ura e Ibrit. Në Mitrovicën e Veriut ndodhet lagje e minatorve, në të cilën banojnë rreth 300 shqiptar. Ata fshin të parë kanë serbët, të cilët janë shumicë në këtë komunë. Nga kodra e minatorve tek përmendorja e minatorve të Trepçës, pika nga ku shihen dy qytete që i ndan Ibri, përfaqësuesi i kësaj lagjeje, Bari Hyseni, tregon për Euronews Albania bashkëtesën mes serbëve dhe shqiptarëve në Mitrovicën e Veriut. Institucione në Veri të Mitrovicës që funksionon, është shkolla, do me thonë, pej nëntës, pej parës, diri nëntë në glasë, do me thonë, edhe ambulante. Në ambulante kemë mjekun, që vjen për çdo ditë, edhe tek mjekun. Në ambulante tonë këtu, e di si vinë disë osër, për ja ta nërsa kështon në ardhë dhe ma thipër, për pa ta frigohen, për qytin e struktura paralitë, pse borë në të janë falas të, për ata vinë edhe kontrolohen. Nga kodra e minatorve, shkojmë në një tjetër lagje të banuar me rreth 1500 shqiptar, e quajtur lagje e boshnjakve. Madje në rrugët e saj, shien dhe flamuj kombëtar. Bashkim Cimili, përfaqësuesi i shqiptarve në kuvendin komunal të komunës me shumicë serbe, thotë se sot situata është më relaksuar. Është bërë një lagje, ashtu të them, ku janë hapë shumë ndërmarje të vogla, pra aty punojnë edhe serbët edhe shqiptarët. Gjithashtu edhe blerësit, konsumatorët janë të të gjitha komuniteteve, nuk ka ndonjë ndarje, të pak të nuk e shoh, po jam të fol vetëm për lagjen, në për lagjet ku ka edhe shqiptarën. Por si pas ti, bashketes me serbëve dhe shqiptarve ka vetëm në disa lagje, por jo dhe në qendër të qytetit. Si pas Cimilit, punësimi dhe këthimi shqiptarve në pronët e tyre do të jenë prioritete. Kemi në munges shumë institucionet tjera. Për shambull, në veri unë e Mitrovicës, problemin më të madhe kemi që nuk kemi shkollë, shkollë fillore. A i bë një apel për partit shqiptare që mos të garojnë të ndara në zgjedhjet arshme në veri të vendit. Unë besoj që në të armen kom e bo një kërkes për të gjithë, për të gjitha subjektet politike, apo të ju dërgoj ftesë përfaqësuesve të gjitha subjekteve politike që janë në veri, që të bëhemi bashkë dhe të kemi numër më të madh edhe në kuvend, se në përmes kuvendit pastaj mundemi me arrit aspiratat, kërkesat e qytetarëve të Veriut. Në veri të Kosovës janë 4 lagje të banuara edhe me shqiptar: Kroi i Vitakut, Kodra e Minatorve, 7 Shtatori dhe lagje e Boshnjakve, në të cilat jetojnë 3500 shqiptarë.